Jo vetëm të angazhuar në profesion, por kjo veri gjithë i reperin mozik edhe të angazhuar në dashuri. Pikërisht, postimi të i fundit i bërë në profilin e Instagramit, duke se ka vërtetuar qartë se reperi është duke shijuar një lidhje të re dashurie. Mozik i surprizoi të gjithë duke publikuar një foto romantike. Në foton ku dukej pak, por mjaftueshëm, ai shfaqi duke puthur një vajzë, identitetin e të cilës e ka mbajtur sekret. Por nuk ka vënuar shumë që fansat të bien në gjurmët e të dashurës së re të Mozik, dhe ajo është Lotina Haziri, vajza e politikanit Lutfi Haziri. Nga fotot e të dyve në rrjetet sociale, duket qartë se çifti po kalon pushimet bashkë në vende egzotika.